Reflektimi i katër është në pjesën e ajetit kuranor ditë të numëruara, ose disa ditë të numëruara. Këtu shfaqet ekuilibri si parim ontologjik. Kurani nuk e paraqet agjërimin si një projekt shkatërrues për trupin, por ato e paraqet si një program balancues mes trupit edhe shpirtit. Prandaj thot disa ditë të numëruara. Kjo ide është në harmoni të plot me parimin e përgjithshëm që është në fenë tonë. Allah nuk e ngarkon asnjë njeri, asnjë shpirt për te mundësisë së tij. Këtu shfaqet një koncept jashtëzakonisht i rëndësishëm. Ndryshimi i njeriu, transformimi i njeriu nuk ndodh përmes raskapitjes, por nëpërmjet edukimit gradual. Nëse agjërimi do të ishte i përhershëm, ai do ta damtonte gjithçysh pjesën fizike të njeriu. Por kur agjërimi është kufizuar në kohë, ai e bën një praktikë që e permison trupin edhe shpirtin pa dëmtuar, domethënë në këtë rast njeriu ose njeri tjetrin. As trupin, as shpirtin. Kjo tregon se ligji hyjnor nuk është ideologjia e ashpërsisë, por sistemi i ekuilibrit. Ai ndërton njeriu në mënyrë realiste, jo utopike, sepse ai e njeh natyrën e njeriu dhe i din kufijtë e tij. Ati kofshin fal.